Përshkallëzimi i përsëritur i tensioneve në veri të Kosovës po e shtyn Bashkimin Evropian në regjimin e menaxhimit të krizave. Në vend që të fokusohen në një zgjidhje të dërguarit perëndimorë, janë të zënë me uljen e tensioneve. Kështu tha Dimitar Bechev, ligjërues në Shkollën e Studimeve Globale dhe Rajonale, Universitetit të Oxfordit, ai u shpreh dhe se normalizimi i marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë është goxha larg. Sipas tij, Aleksandër Vuçiç nuk do të jap shumë pa avancuar asociacioni komunave me shumicë serbe. Dërsa shtoi se as kryeministri i Kosovës Albin Kurti nuk është karakter kompromisi, qoftë për shkak se është ideologjik, qoftë se nuk i beson Serbisë dhe Bashkimit Evropian, i cili ka pesë anëtarë që nuk e ka njohur pavarësinë e Kosovës. Bashkimi Evropian nuk mund të tërheqë asnjë vend për antarësim, sepse perspektiva bëhet e pakapshme. Serbia nuk do të antarësohet shpejt e lërë me Kosova, theksoi Bechev. Ai ndër të tjera tha se ndikimi rus në Ballkanin Perëndimor nuk është i papërfillshëm, pasi ka aleat dhe shoqërues të shumë të vendas duke u referuar Serbisë.